Flasim tani për një temë problemore, ndonëse që 6 vjetë ka nisur zgjerimi rrugës Podujev Prishtin, e ndë asë 1 km e kësaj rrugën nuk ka përfunduar. Si pas Ministrisë së Mjedisit, shpronësimi i pronave po paraqet problem të madhë në vazhdimin e punimeve. Tashe 6 vjetë kishte nisur zgjerimi rrugës Podujev Prishtin, për dhe në më tash asë 1 km e kësaj rrugën nuk është përfunduar, përshka kjo rrugë është bërë mjaftë rrezikshme për të kaluar. Drejtuesit e automjeteve thonë se punimet e lëna në gjysmë dhe puna e ngadalt që po bëhet po shkakton vështërsi për qarkullim, duke shkaktuar kolona të shumta dhe dëmtim të automjeteve. Ma shumë po kemi po vanohem këtë 2 orë, dhe 2 orë e gjysmë po bojna deri po shkojna po dhije Prishtinë, ma shumë po vanohem këtë se rrugët Evropës deri po vina deri këtë. Edhe pishofëm që një eskavator po punon dy njerëz me dy lopata. Kjo i pengon edhe zhvendimit ekonomisë. Kështu që i lutëm këtyre që kanë tash për shtetin, ti ecin punës ma sërëzisht, ma shpejt, dhe të kryet këtë. Rruga, me thonë drejtën, është katastrofë. Gjithë kjo të lëviz, gjithë kjo, mos me thonë gjendjen, një pjesë ka zvogri mere në vua, kjo s'ka ku shkon ma keq. Jashtë normales, kje këtu ishet një kamion, ose një eskavator, me një kolizë dore, me dy lopota, kjo është jo normale. Të një shtetë që pretendojmë që jemë shtetë na. Në një përgjigje elektronike për të kënë Ministri e Mjedisit thot se shpronësimi pronave po paraqet problem të madhë në vazhdimin e punimeve. Ministria po planifikon që të formoj një komision profesionali cili do të bëj zgjidhjen e nevojshme për të ikalimin e pengesave dhe për fundimin e rrugës në afat sa më të shkurtër kohor. Ministria ka kërkuar nga kontraktori shtimin e kapaciteteve dhe, si pas tyre, do të angazhohen në shtimin e kapaciteteve dhe krijimin e kushteve për qarkullim të komunikacionit pa pengesa. Ministria bën me dije se ka buxhet të mjaftueshëm për përfundimin e punimeve pasi që këtë aks rrugor e cilëson si projekt të rëndësisë së veçantë. Ndryshe, përfundimi i zgjerimit të kësaj rruge ishte planifikuar të ndodhë në shtator të këtij viti.